Shpirti i festave ndihet kryesisht përmes bredhit të vitit të ri, dritareve, oxhakëve, por edhe tryezave festive, që mund të dekorohen pa shpuar xhepat. Adela prej vitesh kultivon pasionin e saj për të krijuar me dorë zbukurimet e festave, të cilat duket se nuk janë të vështira që me pak durim të mund të krijohen nga cilido prej nesh. Pjesë janë të thjeshta për të bërë dhe në formatin DIY, pra ti bësh vetë nga lënda bazë tek produkti final. Duke shpenzuar fare pak, Adela tregon se si mund të krijojmë copëza dekorative edhe duke ricikluar. Përveç këtyre produkteve që ne mund t'i krijojmë lehtësisht nga fillimi deri në fund, mund të kemi edhe plot artikuj në shtëpi, të cilët shpeshherë mund kemi menduar që ti flakim tutje apo ti falim. Jo, ju rekomandohet mos ta bëni këtë gjë sepse me pak vullnet mund t'i shtoni vlerë këtij artikulli dhe automatikisht ta bëni upgrade. Teksa kur vjen puna tek dhuratat, sidomos në fund vit, rëndësia e tyre qëndron tek mendimi i mirë. Mjafton që të kesh dëshirën e mirë për të dhuruar, mjafton dhe gjëja me vogët, pra ai njeriu biskot, për t'i dhënë një vlerë më tepër ose një ndjesi të bukur dikujt. Me pak durim, duket se dekori i festave nuk është një luks, por një mundësi e mirë për të mbledhur bashk familjen në një klasë pundoreje.